Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Vion të ketë shtrime të rasteve me simptomatologji të rëndë në spitalet COVID dhe ndërkohë kemi raste të konfirmuara dhe nga hetimi epidemiologjik në teren. Ndaj bëjmë thirrje qytetarëve për të mbajtur maskën detyrimisht në ambientet e mbyllura dhe kur nuk ruhet distancimi fizik, e kombinuar kjo dhe me higjienën personale. Në 24 orë të fundit, nuk e kanë fituar betejën ndaj COVID-19 4 qytetarë. 2 qytetarë të shtruar në spitalin infektiv, 67 vjeçare nga Tirana dhe 82 vjeçare nga Vlora. 2 pacientë të tjerë në spitalin Shefqet Ndroqi, 75 vjeçare nga Malësia e Madhe dhe 80 vjeçare nga Tirana me smundje bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Pavarësisht shërimeve, kemi shtrime në spitalet COVID-1 dhe COVID-2. Aktualisht kemi të shtruar 125 pacientë. Prej tyre 20 janë në terapi intensive dhe 4 janë pacientë intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 482 testime pranë laboratorit të virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe kanë rezultuar pozitiv 119 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 69 raste në Tiranë, 8 raste në Kavaj, 7 raste në Kruj, Tepelen, 5 raste në Lezhë, 4 raste në Durrës, nga 3 raste Elbasan Pogradec, nga 2 raste Shkodër, Fier, Korçë, Has dhe Lelushnje, dhe nga 1 rast Mallakastër, Kamës dhe Malësi e Madhe. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 45 qytetarë dhe lista e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 2397 rasteve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju drejtohet të gjithë qytetarëve të zbatojnë vendimin e qeverisë me mbajtjen e detyrueshme të maskës në të gjitha ambientet e mbyllura dhe kur nuk respektohet distancimi fizik. Ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të shmangin grumbullimet masive, ceremonitë e çdo lloji, pasi janë burim i transmetimit të infeksionit. Në rast se keni shenja të smundjes COVID-19, izolohuni dhe telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Nëse keni pyetje apo shqetësime psikologjike, ju lutemi drejtoni numrit të gjelbër 0800 40 40.